Të nderuar shikues, po vazhdojmë kështu pjesën e dytë të emisionit. Do të flasim në vazhdim për kontributin e Kanadaz në demokratizim të Kosovës dhe për kraje të shoqërisë civile përmes skemës Fondi Kanadez për Iniciativa Lokale. Të ftuar në studio kam nderin ta kem ambasadorin e Kanadaz në Kroaci dhe Kosovë, Daniel Maksimiuk. Mirë se erdhe, ambasador. Faleminderit për prezencën. Welcome. Thank you so much for having me back to your television show. Faleminderit që më keni ftuar. Fitore, because it was yeah. Nice to meet you. So nice to meet you, Fitore, on television. It was earlier. Then ndërsa të ftuar tjetër kemi Rina Dragidela, Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Mirë se erdhe Rina, faleminderit. Si dhe Nazife Basholli, fermere përfituese direkte nga projekti rritja kualitetit qumshtit dhe kapacitetit të fermave të qumshtit të menaxhuara nga gratë fermere, zbatuar nga Shoqata Prodhuesve të Qumshtit Kosovës. Mirë se erdhe zonja Nazife. Po nisim me ju, ambasador. Fillimisht dua di cilat janë marrëdhëniet bilaterale Kosovë-Kanada. Kjo do të ishte pyetja e parë për të hyrë në intervistë. That's right. Well, thank you again for having me back. Faleminderit që më keni I'm ftuar. happy to talk about Kam nderin që të flas për marrëdhëniet midis Kosovës dhe Kanadës dhe këtë projekt të cilin do ta fillojmë në ardhshëm. Mendoj se marrëdhëniet midis Kanadës dhe Kosovës janë të shkëlqyera dhe bëhen gjithmonë më të mira. Nëse vetëm gjatë kohës kur kam qenë ambasador që është tash 2 vite, gjatë kësaj kohe për herë të parë kemi patur vizitën e udhëheqësit të shtetit, presidentit Taçi ka qenë shtator në Toronto. Kemi pasur edhe vizita nga ministri për forcat e sigurisë dhe ministri për zhvillimin ekonomik, Savileci, dhe kemi pasur nga pala tjetër vizitë për herë të parë një i zgjedhur kanadez në Kosovë, i cili ka përcjellë inaugurimin presidentit Taçi në prill të vitit kaluar. Kjo është vizita juaj diku e 10 në Kosovë dhe besoj që gjatë këtyre vizitave ju e keni parë edhe zhvillimin e Kosovës nga afër. Ndihma e Kanadaz është shumë e madhe në Kosovë, së nga faza humanitare në shtetërtimin. Por cili është mendimi juaj për gjithë këtë rrugë të Kosovës deri në këtë moment që po flasim? Well, it's true what you say that Canada made an important Është rëndësishme që thua, Kanada ka bërë një përkrahje të rëndësishme për Kosovën gjatë konfliktit dhe pas gjatë zhvillimit. Kam folur me shumë ushtarak kanadez të cilët kanë kontribuar këtu dhe ekspertë të Kanadës. Në një moment kemi dhënë edhe kontribut shumë të rëndësishëm sa i përket aspektit zhvillimor dhe humanitar gjithashtu. Gjithashtu në Kanadë kemi pranuar rreth 20.000 kosovar të cilët kanë ardhur si refugjat gjatë kohës së konfliktit dhe tani ata janë integruar në shoqërinë e Kanadës dhe janë mjaft të suksesshëm. Kjo është një sukses në multikulturalizmin kanadez. Sot nuk kemi prezencë sikurse kemi qenë në sferën ushtarake apo në sferën zhvillimore. Mirë po, prapë se prapë, ne kemi 5 ushtarak në KFOR, të cilët janë të vendosur në qytetin Filmik dhe gjithashtu në shtabin e KFOR-it dhe gjithashtu përkrahojmë edhe një nisma lokale, por kemi një rol shumë të rëndësishëm të përkrahjes së zhvillimit për fshirjen me investuesit kanadez, duke inkurajuar që të shqyrtojnë investimet në Kosovë. Në Kosova ka shumë pasuri minerale dhe resurse të tjera. Kisha dashur të shoh disa kompani kanadeze të krijuar më shumë vende pune. Ndoshta kërkesa kryesore dhe institucioneve kosovare po dhe shoqërisë në Kosovë për të pasur investitorë të huaj dhe është mirë që përmendet pikërisht investitorët kanadez. Po bëjmë sa duhet për t'i pasur ata në Kosovë? I think there can always be improvement in the business. Mendoj se gjithmonë mund të ketë përmirësime në klimën e biznesit. Unë jam i bazuar në Kroaci. Do të thoja njëjtën gjë në Kroaci, sa i përket tërheqjes së investimeve. Standardi gjithmonë është duke u parashtruar përpara. Edhe në Kanadë duhet të krijojmë kushte më të mira, të cilat krijojnë atraksione për investuesit që të jenë më lehtë, të shohim gjërat në mënyrë më transparente dhe të parashikueshme. Kjo është konkurrencë dhe konkurenca gjithmonë bëhet më vështirë. Gjithashtu në Kosovë mund të ketë përmirësime në nivelin e ngritjes së kapaciteteve të institucioneve, përmirësime gjithashtu edhe në reforma ekonomike. E di se ka programe ambicioze me
with the SAA, Strategic and Association Agreement with the MSA European dhe Union. If this can be implemented as Bashkimin quickly as Evropian, nëse possible, këto it do të will mund të also implementoheshin në mënyrë sa më të shpejtë, do të inkurajante më shumë investitorë të investojnë në Kosovë. Përmendje krahasim dhe do doja që pak a shumë të bëje një krahasim. Edhe Kroacia është një vend cili ka përjetuar luftën, edhe Kosova ka përjetuar luftën dhe këtë zhvillimin e pas luftës e kemi me tempon e njëjtë apo mendon që hapat i kemi ne më të ngadalshëm? Cili është mendimi juaj? Well, every condition, every country has different Secili vend, secili shtet What I ka would say in the pushtete case of Croatia, ndryshme. Në and rastin e also in the case Kroacisë of dhe Kosovo, gjithashtu në there was rastin e a Kosovës very ka clear patur goal qëllim të caktuar. moving towards Lëvizja first drejt association and then membership in the European Union, antarësisë në towards Bashkimin association Evropian and dhe cooperation and membership in asocimit NATO. të antarësimit në NATO. Looking at Që the dy case of vendet e Croatia kanë and also the case of rasti i Kosovo, Kroacisë dhe i having this Kosovës, goal in mind, këto dy qëllime taking concrete steps dhe along the ndërmarrja path to this hapave goal. konkret This is the direction është that will bring us drejtimi success. i cili do të sjellë sukses. Flasim tani për skemën e granteve Fondi Kanadez për Iniciativa Lokale, i cili ndihmon organizatat jo qeveritare, një skemë shumë e rëndësishme e granteve për zhvilluar, sidomos të organizata jo qeveritare, të lumtur me suksesin e kësaj skeme? I would say I'm delighted with the success of this scheme. Jam I kënaqur me I do not have a huge suksesin e budget. kësaj I'm not going to skeme. talk about Nuk the kemi exact buxhet të size of the madh. budget. Nuk do të flasim për buxhetin sa i madh është, por The goal of this qëllimi I project këtij projekti is është to find të the most gjejmë innovative ideas, idetë më inovuese, inovative për të pilotuar disa ide të mira, të përkrojmë disa projekte të cilat janë duke munduar të arrijnë qëllime të ndryshme për një të njëjtën kohë, duke u siguruar që në nivelin lokal do të ketë ndikim të shëndetshëm, konstruktiv, pozitiv nga qeveria Kanadës, e cila u ndihmon ekonomisë dhe shoqërisë. This is now the third year in a row. Kjo është viti I tretë që jemi duke punuar me KSCF-n dhe kemi patur rezultate mjaft të mira. Kemi ideja të cilat janë zbatuar në mënyrë të suksesshme që mund të zgjerohen, të zbatohen në të shoqërinë. Është edicioni I tretë, Rina, ashtu siç e përmendje dhe ambasadori, dhe KCSF-ja është partner vendor I ambasadës kanadese për të implementuar këtë skemë të granteve. Tani nuk e keni bërë hala publikimin e thirrjes, një nga përfituesit e kemi këtu, do të flasim për suksesin e zonjës, mirë po dua di cili sa ka interesim për këto grante fillimisht, bazuar edhe në vitet paraprake. Po, normalisht, thirrja halas është publiku, po me fillu me sfjegu pak skemën, ndoshta duhet veç me sfjegu që na si organizatë jo qeveritare zbatojmë disa skema të rigrantimit. Kjo është njëra nga ato. Edhe po, tash është viti I tretë, ka qenë 2014-2015 viti I parë, dhe tash veç kam përfundu projektet e financuara nga thirrja tretë. Me thonë, publikimi I thirrjes së katërt ka më bo në fillim të qershorit, besojmë, edhe ka me qenë e hapur për afërsisht 3 javë. Menojmë që është periudha pak ma shumë se 3 javë, ku të gjithë që e kanë informatën për skemën mundin me pregadit aplikacionin, me pas çka po kërkohet, edhe me paraqit idenë e tyne në aplikacion ashtu që me I shku aplikacioni ambasadës. Sa I përket kërkesës, me thonë interesimit për organizatëve qeveritare. Gjithmonë ka shumë interesim, gjithmonë I marrim mbi 130 aplikacione, dhe në mes tyne besoj që përgjedhjen e tyne bon ambasada, do më thonë jena veç koordinator lokal për zbatimin e kësaj skeme, po besoj që është shumë shtirë për shkak se gjithmonë marrim shumë aplikacione, kryesisht është shumë të mira. Rina, pravarësisht sa është numri I fituesve? Maksimumi deri tash kemi pas 7 aplikacione, ka qenë një herë 4, kështu që dikon 5 deri në 7 aplikacione. Ajo që është interesant është që janë organizata jo qeveritare, nuk është fjala për bizneset. Jo. Këto organizata jo qeveritare janë të tipeve të ndryshme, në kuptimin që performanca e tyre përfshin lëmi të ndryshme? Po, thirrja është, kur publikohet thirrja kanë me qenë edhe fushat prioritare që I targeton që ajo thirrje, me thonë. Po, janë shumë të hapuna, në sensin që
mundin me apliku shumë organizata jo qeveritare, po e që normalisht duhet me ritheksu gjithmonë, është që organizata jo fitimprurse, organizata jo qeveritare të regjistrume, të cilat kanë aktivitet normalisht, zbatojnë projekte, kanë ideja me cilat mundin me apliku. Do të ketë ndryshim të kritereve, apo do t'janë ato që kanë qenë jo, në fakt, është e njëjta. Disa ndryshime kanë me qenë fushat prioritare, në sensin që kam ushtu një fushë që prek zhvillimin përmes shëndetit, ushqimit. Po kjo është, me thonë, rësia ma madhe që e kemi vrena skemës. Për ndryshe, është e njëjta, aplikant duhet me qenë organizate jo qeveritare të regjistrume, në momentin e aplikimit duhet me dorëzu aplikacionin, një kopje të statutit të tyne, certifikatën edhe një letër të dërshum prej autoritetit më të lartë të organizatës. Qëto janë krejtë që do që kërkohen për me apliku në skemë, besëm që në procedura të thjeshta. Të thjeshta. Zonja Nazif është një nga përfituesit, më thatë më herët që është hera e dytë që keni përfituar nga kjo skemë? Unë para 5 vite jam përfituese Zenel Bujaku, ma ka jep një laktofrez, 1.000 litrave. Dhe 20 makina milse për fermerin konë. Për fermer? Po. Që ta shumë shkurt, kom pas, faleminderit për ty në shumë, e kom pas 9 makina, një konë për fermer, një konë për mu. Edhe një aparati i ndyrave. Po. Zonja Nazife, ju hera fundit ka qenë vitin e kaluar, apo? Që keni, po, Rina kishe? Po, vishë dështë me përshu relacionin në sensin të zonës me thirjen. Ne zbatojmë, ne jemi koordinator lokal për Fondin Kanadez për Iniciativa Lokale. Në ndërkohë të mundi me apliku organizatat të ndryshme. Njona prej organizatat që ka apliku thirjen e kaluar ka qenë shoqata e produzet të qumshit të Kosovës, edhe e cila ka fitu grantit dhe për gjithë zbatimet të grantit e ka përgjith zonën për si fermere për pranimin e pajisjeve. Projekti ka qenë i zbatum në tri regione, regionin e Vushtris, regionin e Lipjanit dhe regionin e Gjakovës. Ka qenë të përgjetuna fermat të udhëhequra nga gratë, edhe kam pranu për gjatë projekti jam mbi 33 pajisje për mjelje të lopëve. Edhe 3 pika të grumbullimit të qumshit kam pranu po ashtu edhe pajisje, 3 pajisje, normalisht të ndome, për matjen e kualitetit të qumshit. Në pika grumbulluse, kjo është siguru që pikat, kër i grumbullojnë qumshti me pas një qumsh të kualitetit sabat nalë, normalisht me mujtë me ushqit. Edhe normalisht për gjatë kësaj ka pas e trajnimi për fermerët. Kështu që me thonë kjo ka qenë, ndërsa zonja është njëra nga përfituset prej projektit të zbatum prej shoqatës. Çfarë lehtësijet ka jap kjo zonja Nazife për punën tënde të përditshme? Ju jeni edhe krye familjare, më thatë, dhe është shumë e rëndësishme. Çfarë rëndësie ka qenë për punën tënde të përditshme kjo skemë e granteve? Kjo skemë ka qenë shumë e lehtësuar për mua, se në s'kom pas kushtet të bëj këto pajisje. E keni pritur që do ta fitoni? Asë e kum pritur t'i bele. Nuk e keni pritur? Se keni pas hezitim? Se si do të bëhet për zgjedhja? Se nuk kum dëgju deri vonë, ta në ishe në serba reaktari, ka bërë një telefon, thotë qështu, a i kja për mu ka qenë shumë me lehtësim. Dhe kjo besoj ka bërë që ju të keni edhe produkte më kualitative, po dhe në anën tjetër të zhvilluani më shumë në punën tënde. Po. Rina, if I could just add, in relation to this specific project, why në relacion me këtë projekt, we so impressed with this pse jemi kaq të impresionuar me këtë projekt? As you will see when we do the call for Kur proposals, bëjmë ftesën për propozime, government of Canada. ka disa prioritete nga qeverinë e Kanadës, këto përfshin përkrahja e ndërmarrësisë, përkrahja e pjesëmarrjes ekonomike të grave, gjithashtu edhe përkrahja e marrëdhënieve ekonomike midis komuniteteve të ndryshme të Kosovës dhe natyrisht në rastin e prodhuesve të qumshtit zhvillimi i bujqësisë në mënyrë të qëndrueshme dhe ky projekt ka pasur 4 kritere të ndryshme të njëjtën kohë dhe kemi mundur të zbatojmë të gjitha me një intervenim shumë të vogël në një ndikim shumë të madh pozitiv në shoqëri. Ky është një projekt i tillë që sipas meje është shumë i përdorshëm, një intervenim i mirëfillt nga ana kanadeze. Kam patur rastin që të vizitoj Lipjanin ku ky projekt është duke zëvend.
dhe aty kam mësuar diçka, që më përkujton diçka në komenti juaj i parë. Kur shkuam në Lipjan dhe kam biseduar me kryebashkiakun atje, më tha që gjatë konfliktit këtu kanë ardhur kanadezët për herë të parë. Dhe dihet në Lipjan se për shkak të ushtarëve kanadez, shkolla është rindërtuar, fëmijët e Lipjanit kanë shkuar në shkollë për të vazhduar arsimin me njerë pas konfliktit. Isha i kënaqur që kemi mundur të zbatojmë projektin cili ka përmbushur këto objektivat dhe ka dhënë mundësinë për kanadezët që të ndërlidhen edhe një herë me këtë komunitet i cili ka pasur ndikim kaq pozitiv për ushtarakët kanadez që prej para 20 viteve. Kanë ndryshuar ndoshta mënyra se si po ndihmon shteti juaj, dikur si që përmendët edhe ju me ushtar në fazën humanitare dhe të shtendërtimit, tani është kjo e rëndësishme, ajo që dëshirojnë qytetarët e këtij vendi zhvillimi ekonomik. Por ajo që më bëri përshtypje që e pyeta dhe zonjën është tek përfitimi i këtyre granteve. Janë diku 130 pjesëmarrës, më tha Rina, dhe është goxha e vështirë për të ardhur deri te ata që duhet përfitojnë. E vështirë për ju si ambasadë për të bërë përzgjedhjen edhe përveç tyre 3 kritereve që ju i përmendët, keni ndryshuar ndoshta tipin e organizatave jo qeveritare me kohë se çfarë duhet të mbështetni? Jemi munduar që të jemi në vazhdimsi me prioritetet e caktuara. Këtë vit ka patur prioritet në ushqimin dhe shëndetin. Por të mundohemi që të kemi një vazhdueshmëri, pra përqendrohemi te gratë, te mjedisi, te ndërtimi i interaksioneve midis grupeve të ndryshme etnike në Kosovë e tjera. Dhe aspektet të tjera si që janë transparenca, luftimi korupcionit dhe përkraja e të drejtave të njerëzit. Siç e shihni tek aplikimi kur bëjmë ftesën për aplikim. Por është gjithashtu me rëndësi kur bëjmë seleksionimin që organizata cila është duke zbatuar aplikimin duhet të shpjegojë se cilat do të jenë rezultatet, duhet të tregojnë gjithashtu se dinë për të gjitha gjërat që janë duke u bërë në Kosovë, sferën që dëshirojnë të punojnë, duhet të tregojnë koordinim të mirë me organizatat e tjera ndërkombëtare dhe lokale, të cilat janë të përfshira në mënyrë që të mos punojnë në izolim, por për atë që është duke përkrahur Kanada është duke ndërtuar mbi punën e cila është duke u bërë. Do të jenë më konkret që është e mundur për atë se që dëshirojnë të arrijnë. Këto do të jenë gjëra të cilat do të na ndihmojnë që të bëjmë një seleksionim pozitiv. Rina, ju e mbikëqyrni implementimin edhe deri më tani për zgjedhjen e këtyre përfituesve kanë qenë të gjithë të suksesshëm në implementim, apo nuk është kjo pjesa juaj? Më tregon nëse jam gabim. Jo. Ne jemi koordinator lokal për KCFL-in. Për zgjedhjen e bën ambasada, edhe po ashtu në fund pranimin e raporteve finale, edhe normalisht pjesët që vlerësohet nëse projekti ka qenë ose s'ka qenë i zbatuar në rregull, normalisht bëhet prej ambasadës kanadeze. Neve na mbetet me tonë komunikimi me organizatat në momentin kur janë aplikant potencial, që kanë interesin për me apliku, në momentin që aplikojnë përgjatë fazës së aplikimit, në cilën fazë kanë bërë aplikacionin tyre, edhe normalisht kur përzgjedhen grantisët, ne mbajmë komunikimin, me thonë për çështje të përditshme, për cilat normalisht duhet edhe ndihma ambasadës, ne mbajmë komunikimin me ambasadën. Pak a shumë kjo është roli i KCSF. A është rritur numri i aplikantëve vit pas viti, tani e kanë mësuar këtë adresën e KCSF-s dhe ambasadës kanadeze? Po, përgjithsisht edhe në CFLI, po edhe në schemat e tjera, kemi shumë aplikacione. Besoj që edhe shihet si një vend ku një organizatë jo qeveritare që zbaton skema, me thonë të përshtatshme, të thjeshta për organizatat jo qeveritare, ashtu që me mujtë me arrit rezultate sa ma të arritshme dhe sa ma dukshme për shëqit. Do t'ishte mirë për publikun, Rina, që në këtë pjesë të bëjmë publike webfaqen tuaj, apo aty ku mund të merren informatat për gjitha ata shikues që po na shohin këto momente, kanë ide, kanë organizuata jo qeveritare dhe duan zhvillohen tutje. Po, besoj që mundin me hy vetëm e kërkosh Fondacionin Kosovar për shoqëritë civile, është KCSF, akronimin anglisht, edhe del webfaqja është kcsfoundation.org.
Momentin që hyn ve faqe, është një pjesë, një seksion që mundin me kliku, është për grantet, në të cilën janë të listuar dhe skemat e rigrantimit që zbaton këtë SFJ. Aty me thonë janë të përmbledhura informatat kryesore për secilën skemë veç, njëna prej tyre është dhe Fondi Kanadez për Iniciativa Lokale, edhe masaj mundin me u bart në linqe në cilat janë informata në detaje. Që i vjen për secilën skemë veç, janë publike informatat e nevojshme për aplikim, edhe të gjitha informatat e tjera edhe pas përgjedhjes së grantisave. Ambasadorë, më bëri shumë përshtypje që ju vetë keni qenë në Lipjan për ta vizituar zonjën dhe kjo është e rëndësishme për të parë dhe implementimin e përfitimit këtyre granteve, se jo rrallë herë kemi edhe dilema se kush po i merë, si po implementohen edhe cili është suksesi këtyre. Keni pasur vizitat të tjera në vende tjera që ju kanë bërë krenar që keni jep grante pikërisht për ato organizata ju qeveritare? Yes, and this is, to be honest with you, this is one of the most satisfying Kjo është një prej pjesëve of my më job. të When I can see bukura të punës time, kur shoh what is the saktësisht Canadian support se accomplishing çfarë është on the duke ground. arritur për Of kraja course, kanadeze it's në not the terren. Canadian support alone. Nuk It është is the vetëm building of the për kraja Kosovo kanadeze, institutions, është the ndërtimi i support of many institucioneve other kosovare, partners për as well. kraja e partnerëve të Each tjerë. project that Secili we do, projekt të cilin I e should bëjmë ne, visit, or my colleague should visit at least duhet once të while the vizitohet project is spaku ongoing, një herë, to edhe see what is derisa the result. është duke u zhvilluar So, for projekti për t'i parë example, I was in rezultatet. Për Lipjan. shembull, kam qenë në And I Lipjan tasted myself dhe kam the milk. provuar Even though it was vetë not yet qumshtin, pasteurized. edhe pse nuk ishte i pasterizuar. We went also, for example, we had a good Gjithashtu project kemi patur in një projekt të mirë together në with the Mitrovic Kosovo police. me policinë e And this was also Kosovës very powerful dhe to ky ka me qenë to see shumë how well the Kosovo police fuqishme për in të the parë se Kosovo sa police mirë uniform are working Policia e to help Kosovës the në community uniformën in North Mitrovica. e Policisë Kosovës kanë We had punuar për another të project integruar around komunitetin Zubin në Potok, Mitrovicën e Veriut. where Kemi we pasur were një projekt helping tjetër to në train some Zubin tourist Potok guides ku so kemi they are able to trajnuar disa bring guida the, turistike international të cilat visitors to appreciate kanë the natural mësuar se si t'i udhëheqin around turistët that part of ndërkombëtar Kosovo. This is also creating drejt employment. bukurive That's also natyrore në important atë for pjesë të Canada, Kosovës. Kjo because krijon we are punësim. very strongly Është më rëndësi për environmental Kanadezët country. sepse jemi And një we believe vend strongly in ambientalist. the priority of helping Mjedisi për people neve to është connect shumë i to rëndësishëm. nature Ne mundohemi që in t'i order lidhim to njerëzit sa më support shumë me more natyrën awareness of për të environmental problems. përkrahur ngritjen e As I said, vetëdisimit për this is one problemet of my mjedisore. favorite parts of my Kjo është job, një prej to see the results aspekteve më të and to rëndësishme, meet më the të people who are mira, më të actually bukura të benefiting. pjesësime për të parë Zonja njerëzit Nazive, përfitues. besoj jeni ndjerë mirë me vizitën e ambasadorit në Lipjan. Dua di, sa punëtor keni në punë? 25 fermeri kom. 25 fermer. Po. Dhe janë 25 familje që mbahen nga kjo punë. Dhe si po ecë e gjithë kjo? Mirë. Ka diçka sfiduese apo... Jo, mirë shumë po ecë. Ka prej 10 litrave e naltë. Ka një fermer deri në 60 litra bjen. Deri në 60 litra. Do me thënë është kogja fitim prurse. Po, mirë është shumë. Mirë është të shku. Cili është reagimi qytetar për produktet? E kam fjallën sa janë tani të gatshëm për t'i blerë produktet e juaja? Unë e punoj me korallin, e ai vetëm vjen e merë shumë shtin kështu. Po, deri sa vjen me marrë shpesh, Po. besoj që ka punë. Po, ka punë ballë. E litra bohen ka 820, 840 mrena ditje. E punë ka. Po, para 2 viteve kemi punu me vitin. A i na kalon, kemi pas reduktime, probleme sa dush. Si kemi fillu me korallin, nuk kemi probleme. Rrogat ja vjep me regull, kamionin e bje me regull. Do me thënë, E do me thonë tani që je më stabil. po mirë, shumë puna të ecë. Dhe të kanë dymuar këto grante cilat i kanë ndarë fondi. Rina më tha që në qërshur dikun do të bëhet kjo thirrja tjetër publike dhe besoj që shikuesit do të kenë mundësin të shohin edhe përmes rrjeteve sociale apo edhe përdorimin të internetit, por ajo që dua di, nëse thirrja bëhet qërshur 3 javë është hapja për zgjedhja bëhet pas një kohë apo edhe si lajmërohen individualisht personat? Organizatet tash na e hapin thirrjen besoj në fillim të qershorit, edhe më shumë se 3 javë kanë qenë e hapun. Në sensin që mundem me dërgu pyetje, mundem me hyjë pa udhëzuesin për aplikim, çush aplikohet, aplikacionin me shkarku, edhe është normalisht afati deri kur mundem me ndërzu aplikacion. Në momentin që kalon afati nuk mundem me pranu aplikacione të tjera. Sa i përket përgjedhjes mas pranimit të aplikacioneve, për shkak të numrit të madh besoj që shkon pak më gjatë se sa në verzion që na kishim pas qef me zbatu skemën. Janë
ata përfituesit mund të jenë të njëjtit, Rina, apo përjashtohen ata që dikur kanë përfituar? Ndoshta ambasadori mund të më ndihmoj me këtë. Kërkon një përfitues të rinj, apo mund të jenë edhe ata që kanë përfituar vetëm ju duhet zhvillim sërish? I'm not sure if I got entirely the question, but I would just add on in terms of Nuk e di sa e kuptova pyetjen, por sa i përket afateve kohore, qëllimi jonë është që të kemi ftesën për propozimin në fillim të qershorit dhe do ta shihni këtë në webpaqen e KSCF-s dhe në Facebook tonë dhe në webpaqen e ambasadës. Qëllimi është që të kemi kontratat dhe pagesat dhe në fund të korrikut apo në fillim të gushtit. Pra dëshirojmë të jemi sa më të shpejt gjatë verës për të lënë vend projekte që të zbatohen. Ata që përfitojnë, sepse do ta bëj edhe një herë pyetjen, mund të jenë të njëjtit, për shembull zonja e Nezife përfiton vetëm një herë apo mund të ketë edhe një rast të dytë? Apo jeni të prirur që të ketë përfitues të rinj? So the guidance that I have from Udhëzimet të cilin kemi nga shtabi ynë është se duhet të kemi të japim rast aplikantëve të rinj, në mënyrë që sa më shumë prej tyre të kenë përfitim. Të njëjtën kohë, kam patur mundësinë që gjatë 2 vite të punoj drejt për së drejti me disa organizata shumë të besueshme dhe respektoj punën e tyre, prandaj ndoshta edhe mund të vazhdojmë bashkëpunimin me organizatën e cila ka rezultate të mira. Fondi për Iniciativa Lokale do t'jetë prezent edhe në vitet ashme, për këtë e kuptuam, për qershorin e kuptuam, po si do t'jetë në vitet vazhdim. Besoni që Kosova ka ende nevojë për një stimulim të tillë për të rritur zhvillimin ekonomik edhe për të rritur papunësinë? Shifrat nuk është se i kemi mirë në këtë lëmi. Well, I don't expect that Unë nuk pres që kjo bashkëpunim do të ndalet. Unë shpresoja që do të kisha më shumë resurse dhe një gjë që dëshiroj të them është se sa më shumë që ka ide më të mira në Kosova, aq më shumë do të kem mundësi që të rris resurset të cilat mund të shfrytëzoj për projektet në Kosovë. Gjithashtu më duhet të them se aty ku mund të bëjmë më mirë është koordinimi me donatorët e tjerë për të siguruar se jemi duke punuar në drejtim të njëjtë në mënyrë efikase së bashku dhe të bashkëpunojmë edhe më mirë me autoritetet kosovare, sepse dhe ata kanë përgjegjësi që të ofrojnë mundësi më të mëdha zhvillimore në aspektet ekonomik dhe social në vendet ku mund të ketë ndikim së bashku me bashkëpunëtorët ndërkombëtar. Jemi në fund, përveç thirrjes publike që mund ta bëjmë si informacion në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj që ishit prezent në studion e emisionit Imazh. Thank you for your time, Ambassador. Thank you very much. Diku në qershor do të bëhet thirrja e 4 publike për këtë skemë të granteve. Besoj që do të ketë të interesuar, mund të informoni siç e tha Irina edhe në faqen zyrtare të KSCF-s, po ashtu mund ta shuani edhe neve. Uroj që shumë nga ju mund të jenë përfitues të kësaj. Ju falenderoj shumë. Të nderuar shikues, tu po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17:15. Me ju do të jetë kolegu im Bashkim Vishaj dhe kolega ime Aida Gashi. Deri atëherë mirëmbëjtje.